Ξότ, ναι, έμειναν οι σιτουάτ και τούτ εδώ μασούν του πονών δε σιδωμός να κατ πράκ τα κτίνι τσιν βιατόρι τα μπαρίνι τα πότ μος μπαρίνι τε λούφτες σε πάρ μποτρόρε σε προτσέσετ ακόμα τερσίστ γεν τα παμπύλουρα γεν τα παπροφουντούρα. Ναι, εκατού duhet të mbyllim marrëveshjen e Prespës, që është një çështje goxha e madhe, po edhe për masave, jo vetëm rajonale, por edhe europiane. Pikërisht për mbyllja e kësaj marrëveshje, edhe pse ka të tjerë që punojnë që kjo marrëveshje të dështojë, por asesi, as hapsir, as nuk dojt lejuar që kjo marveshje të dështoj dhe të zverdhet në pra arkiva, sepse me dështimin e kësaj marveshje dështon procesi i paches, dështon procesi i integrimit të vëndit ton në NATO në bashkimin Europian, po edhe dështon një proces të e për i rëndësishëm për instalimin e paqës dhe stabilitetit në hapsirat e Europës jugore dhe në tërsi të Balkanit, i cili jo shumë vite në ndajnë i trazuar nga luftra e gjakderdhje të mëdha. Pse i them këta? I them të përkujtojmë luftën e pambaruar apo të mbaruar të parë botërore, si pasoj që ngelen këto probleme të pas zgjidhura gati 100 vite me radhë. Sigurisht që do përballemi edhe me një situatë tjetër, sepse ne nuk mund të jemi indiferent ndaj Kosovës, sepse po të jemi indiferent, harrojmë shkollimin dhe bukën dhe që na arriti na edukoj Kosova, në varfri e në mjerime në pushtim, por nuk kurseu asgjë, që edhe ne të studiojmë në gjuhën tonë. Sigurisht që është situatë që do përkushtim, por unë besoj tek autoritetet, shtetë ndërtuese në Kosovë, tek institucionet shtetë ndërtuese, në Kosovë, parlament, president, kryeministri, tek opozita, mire organizuar, sepse është një çështje që duhet mbyllur, sa i takon problemit Kosovë-Serbi. Unë e kuptoj që nuk është e lehtë, por ama, pa u mbyllë ky problem, as rajoni nuk mund të jetë i qetë. Zdo mend që sot para jush jam edhe në cilësi në kryetarit Parlamentit Republikës Maqedonisë, funksion që për herë të parë e bartim këtu në Republikën e Maqedonisë. Njëherë jam edhe në cilësi në kryetarit Komisionit Shtetëror të Republikës Maqedonisë për shënimin e vitit Skënderbeu këtu në Republikën e Maqedonisë, si datë e cila në programin e shënimeve të përvjetorve për vitin 2018 është edhe i shënuar si viti i Skënderbeut edhe këtu në Republikën e Maqedonisë. Zdo me që për këtë eveniment fjalët që duhet thënë edhe nuk shkruhen, se nuk mund të flitën fjalë që shkruhen, janë fjalë që burojnë nga shpirti, nga brendia. 28 nëndori për skaj shumë datave tjera që shënojnë historinë tonë, mendoj që mbanë vendin hynor në përcaktimin e identitetit dhe luftës shekullore të kombit shqiptar, kudo që gjindet për liri dhe pavarësi, qoftë individuale, qoftë kolektive, apo shtetërore. Historia ndonjëherë është e dhimbshme për faktin që përcakton fatet e popujve, që edhe ne si popull të mos kemi mundësin të jemi në një trual
siç ka pretenduar në historinë ndër shekuj popujt të tjerë, për mbi gjitha për kushtimi in, për të arritur atë që ka është synimi in, kombëtar, kolektiv, dhe për fatin historik që në kanë dajt, të ndajmë këtë tokë edhe me tjerët, nuk jemi shpirt ngusht që të bashkëveprojmë dhe të bashkërëndisim për caktimet tona për të qenë gjithë ne bashkë në një Evropë të bashkuar, demokratike, me vlera evropiane. Mendoj që merita më e madhe për gjithë këte u takon plejadës të gjitha atyre që edhe sakrifikuan veten duke dhënë edhe jetën, që ne sot jemi para jush këtu, që ne sot të trashëgojmë këtë moment historik, që edhe gjeneratat që vijnë pas nesh. Ne kemi qëndruar në histori, po jo vetëm që kemi qëndruar në histori, po edhe kemi triumfu mbi histori. Se sigur se thadhe kryetari i kuvendit, zoti Xhaferi, ne kemi triumfuar mbi historinë. Pjesërisht kemi triumfuar në vitin 1912, me pavarësinë e Shqipërisë. Pjesërisht kemi triumfuar në vitin 1999 me lirinë e Kosovës dhe me pavarësinë e Kosovës në vitin 2008 dhe pjesërisht kemi triumfuar në vitin 2001 me luftën e QK-s në Maqedoni, me marrëveshjen e Orit, por me të gjitha veprimet dhe vendimet të rëndësishme politike dhe sot për neve pavarësia e Shqipërisë, pavarësia e Kosovës, pozita shqiptarëve të Maqedonisë nuk janë asgjë tjetër vetëm se janë siguri, stabilitet, parashikueshmëri se ka do të lëvizin shqiptarët sot edhe në të ardhmen. Por kur e kujtojmë këtë ditë nëntorin e vitit 1912, duhet ta dim që historinë nuk e përbën vetëm numri i viteve. Historinë e përbën gjithë rëndësia e të arriturave. Dhe ne nuk do duhet të reflektojmë vetëm se si dhe ku kemi qenë në kohën e shembjes së Perëndisë Osmane, por duhet të reflektojmë edhe ku kemi qenë dhe çfarë kemi bërë në kohën e shembjes Jugoslave. Këtë e thamë kërë kam bëgjitha para me e këtu zotin Ali Ahmeti dhe roli dhe kontributin e ti në këto 30 vitet e fundit për pavarësinë e Kosovës, për lirinë e Kosovës, por edhe për avancimin e pozitës e shqiptarëve në Maqedoni. Çfarë dua të them, vëllezër dhe motra, është që 30 vitet e fundit janë po ashtu ngritje e shqiptarëve. Shqipëria dhe demokratizimi i Shqipërisë është një sukses. Krijimi dhe ndërtimi i Shqipërisë evropiane është një sukses. Antarësimi i Shqipërisë në NATO është një sukses. Sigurisht Kosova pa varur, njohja e saj ndërkombëtare, raporti i saj me Bashkimin Evropian është po ashtu një arritur. Por po ashtu edhe vendimet e cilat janë marrë në Shkup gjatë vitit 2018, ndryshimet kushtetuese, marrëveshja e Prespës dhe rolin që ka pas faktori shqiptar këtu në Maqedoni, duke qenë faktori më perëndimor me evropian, është arritje e jonja. Prandaj në këtë nëntor ne duhet të apërcjenë porosinë se si ti ruajmë arritjet të cilat i kemi pas edhe në këto 30 vitet e fundit. Që kemë ma i shkurt dhe të thamë fjalinë e fundit, ky shekull është shekulli i shqiptarëve, shekulli 21 është shekulli i shqiptarëve. Asnjëherë nuk kemi qenë më të fortë politikisht, ekonomikisht, por neve na presin detyra të reja. Ne duhet të jemi të gatshëm të konkurrojmë me të tjerë në dije, në ekonomi, në cilësitë e jetës, dhe kjo është detyra e cila i pret elitat politike kudo, në Shkup, në Prishtinë dhe në Tiranë.